11 fakte vigjilente rreth kamerave CCTV. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. CCTV ose televizioni me qark të mbyllur është dëshmuar të jetë një nga risitë teknologjike më të dobishme në lidhje me monitorimin dhe sigurimin e ambienteve në dekadat e fundit. Pas CCTV shumë nga shtëpit dhe bizneset tona mund të kenë rënë prej grabitjeve, vandalizmit eti dhe CCTV madje mund të përdoret për të ndihmuar në vërtetimin e krimeve dhe kundërvajtjeve që kanë ndodhur. Këtu janë disa fakte argëtuese rreth CCTV-s për të cilat mund të mos jeni të vetëdijshëm për t'ju ndihmuar të kuptoni teknologjinë. CCTV dikur kishte një mision shumë të ndryshëm. CCTV fillimisht u përdor gjatë luftës së dytë botërore për të ndihmuar shkencëtarët gjerman të raketave të monitorojnë lëshimet. Megjithatë, shkencëtarët amerikan përdorën gjithashtu CCTV për të ndihmuar në monitorimin e testeve të bombës atomike. Është më shumë se thjesht kapja e fotove dhe videove. CCTV është më i adaptueshëm se sa mund të mendoni. Jo vetëm që mund të regjistroj audio dhe video, por gjithashtu mund të kap imazhe termike dhe mund të përdor shikimin e natës në dritë të ulët. Ekziston gjithashtu mundësia për të vendosur sinjalizime për zhurmat me zë të lartë. Lidhja pa tela, i reles, është rruga. CCTV tani është me val në disa shtëpi, që do të thotë se nuk shihet më si një shtesë sigurie luksoze që zbatohet vetëm për shtëpit dhe bizneset më të mëdha. CCTV përdoret për të mbajtur nën vëzhgim më shumë se vetëm veprimtari kriminale. Është një ide e gabuar që CCTV përdoret thjesht për të penguar kriminalët dhe për të zbuluar kundërvajtjet. Përdoret gjithashtu për të ndihmuar në monitorimin e ngjarjeve të drejtpërdrejta dhe për të ndihmuar në trajnimin për situatat e ardhshme, si dhe për të ndihmuar në monitorimin e njerëzve të moshuar ose të pafuqishëm. Mund të ndihmojë në uljen e krimeve të shpejtësisë. CCTV përdoret madje për të ndihmuar në monitorimin e trafikut. Teknologjia ka qenë shumë e dobishme në parandalimin dhe reduktimin e shkeljeve të shpejtësisë në trafik, për shembull. CCTV po bëhet më i zgjuar. Besoni apo jo, CCTV inteligjente ka fuqinë për të monitoruar dhe identifikuar muskujt dhe sjelljet e ndryshme të fytyrës. Mendohet se softueri më i sofistikuar mund të zbulojë deri në 43 shprehje të ndryshme njerëzore. CCTV analoge është ende një punë e madhe. CCTV është bërë plotësisht digital dhe në disa raste me val dhe i kontrolluar përmes aplikacioneve, megjithatë CCTV analoge ose tradicionale është ende më e popularizuara ose më e zakonshme. Kjo mund të jetë kryesisht për shkak të kostos, por gjithashtu do të thotë që përdoruesit kanë akses në video në vend sa herë që u nevojitet. CCTV me val nuk është në të vërtetë pa tel. Ndërse CCTV me val mund të jetë trendi aktual, në fakt kërkon ende disa kablo, që do të thotë se emri është një emërtim i vogël i gabuar. U deshën dekada për të filluar regjistrimin e pamjeve CCTV. Sërba për shtati CCTV-n për herë të parë në vitin 1949, rreth 7 vjet pasi Siemens kishte përdorur teknologjinë në udhëtimin e saj të parë. Regjistrimi megjithatë nuk ishte i mundur derisa të ndodhë një risje e mëtejshme teknologjike në vitet 1980. Marrja e autobusit. Ju jeni në kamera. Transporti në Mbretërinë e Bashkuar është shumë i rrept për CCTV. Në fakt, autobusët publik kanë pasur kamera të tilla që nga vitet 1980. Sigurohuni që të tregoni anën tuaj më të mirë. Nuk është e mundur të ecësh nëpër Mbretërinë e Bashkuar në përgjithësi pa u parë nga kamerat, jo se duam t'ju trembim. Mesatarisht ka të ngjarë që do të shiheni nga deri në 70 kamera të ndryshme CCTV, ndërsa jeni jashtë shtëpisë.